Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu nefandrayim salavat ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Një cemaat e pyet një hoç, e i thot o hoç, a bën me më tregu se cilat vepra janë sebep për me fitu firdosin më të nalë xhennetit. Edhe hoç e thot me të vërtet një pyetje jashtëzakonisht e rëndësishme, që të regon brengën e vërtet që e ka muslimoni dhe duhet të ketë gjdo musliman një jetën e ti, se si të fiton firdosin më të lartë gjennetit, që është gada më e lartë në gjennet, edhe kjo e përsi dhe kjo vlerë është dhonë gjennet firdos, sepse është ma afër madhnisë Allahu subhanahu wa ta'ala. E hoxha përgjigje dhe thotë po, përgjigje për këtë temë, është dhonë në Kuranin Fistik, në surën Mu'minun, në fillimin e saj, Allahu i madhëshëm thotë, kat aflaha al-mu'minun, الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وأهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الَّذِينَ يَرِثُونَ الْفِرْدَوْسَ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Pra, kush e fiton firdausin, është ai që ka frikë, respekt dhe për ullin namaz. Ai që largohet nga bisedat e kota, ai që jep zeqatin, ai që ruan derin e vet, ai që i përmbush amanetet e veta dhe marveshet e veta, dhe ata përsëri e përmen namazin që kujdesen për namazin, për kohët e namazit, për formën e namazit, për shpirtin e namazit dhe brenga kryesore e tyre është namazi. Këta njerëz janë trashëgimtar të xhennetit Firdaus, atje ku do të mbetet për gjithmonë. Pra besimi në Allahun e Madhërisëm dhe veprat e mira janë shkak për ta fituar xhennetin Firdaus. Mirë, po këto vepra të mira janë të detajzuar në këtë ajet kuranor. Dhe këto ajete të surës El-Mu'minun e fillojnë me namaz dhe e përfundojnë me namaz, për me tregu se namazi është shtylla kryesore e islamit. Dhe kur ne do të kujdesimi për namazin ashtu si duhet, atëherë me të vërtet do të fitojmë këtë gradë të lartë të Allahu Subhana, do të fitojmë firdosin e lartë. Që do të thotë se namazi do të jetë brenga jonë kryesore, preokupimi jonë kryesore, gala jonë më e madhe. Vazhdimisht brenda ditës do të tudhiqemi dhe të organizohemi duke u nisë nga namazi. E falim namazin, i vazhdojmë punët. Pastaj, kujdesimi për fillimin dhe mbarimin e kohës namazit. Pastaj, kujdesimi për formën se si e falim namazin. A është kjo formë në përputhje me atë që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pastaj, kujdesimi për aspektin shpirtënor mbrenda namazit. Sa jemi të përqendruar, sa jemi të vëmendshëm, sa jemi sa e madhrojmë Allahun e madhrishëm, sa jemi me vetdijen tonë të pranishme namaz. Këtë këto elemente ndikojnë që namazi jonë tjetë i fort, tjetë me vlerë dhe të regonë se jemi të lidhur na sinqerisht me te. Pra, kush donë me fitu firdosin e lartë, le t'i ngjitet namazit. Le t'a bën namazi prioritetin matë madhë njetën e ti. Ashtu vetëm ka mundësi me fitu gjenetin e lartë. Normalisht, besimi në Allahun monoteist, të uhidi është e para, mas saj është namazi, dhe ai që i ka këto dy elemente, pa dyshim se Allahu i madhërisht pastaj, ka me udhëheq drejt veprave të mira dhe ka me mbrojt prej gabimeve të tjera dhe kështu dal nga dal duke u ngrit ai për me fituar kënaqësinë e Allahut dhe mëshirën e tij dhe këtë dhuratë të madhe që është xhenneti Firdaus. Elusem Allahun e madhëshëm të na bën të gjithëve prej atyre që kujdesen për namazin dhe e bën namazin shkak për fituar xhenetin Firdaus, gradën më të lartë të xhenetit inshallah taala. Zoti shpërblet. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.